Yle, a është reagimi yt ndaj Sandrit mbrëm xhelozi për shkak se ajo kërceu me Blerandon? Jo. Asë që këmë këshy për atë pjesë, reagimi jam u konë prom, që shkjeshtë, se kësë qëpë me konë qështë, reagimi jam u konë prom për shkak se Lëmbardi dhe tha me nëzonë se në diçka dhe Santi Madrid të gjishtë në kaone, që edhe prom dhe me thonë edhe me Santi kur këtë darë, ka së konë që këna post raportet shumë mira, edhe une jabona thash, tha fëllë me mësusin, edhe une veç reagova thash bajo, edhe së konë pjesë për gjirëzi së konë heqë.